Mirë se ke ardhë, legend. Mirë se gjeta Tonik, apo në morën e përdit që shtu me mlavdruti se shumë nice. Amir, po. E kom shprehi me jep malin për njerës të cilët për një me e veqoj muzikën e tyre. Une me nëjë tash mendimi jam kritik, kështu sa do pak që di për muzikë. Definitivisht këngët e tua janë këngë të cilat nuk janë hite për 3 javë. Faleminderit. Janë këngë të cilat gjithmonë i mbjetojnë kohës. Faleminderit. A është vështirë me qëndrun që të pozit? Vështirë nuk është, unë ndryshe s'kam ditë që shmi a bo, unë jo mënu gjithë me bo muzikë që i flet diçkafe që është pak ma e thellë, ma jo si përfatësore. Edhe është të vërtet që shumica e këngëve të mia nuk janë hite që bojnë hite me njerë. Por e kom prej që ka njerës që vazhdojnë me dëgju mas ne, me kalimin e kohës, i dëgjojnë edhe ma shumë, edhe kur e këshyri veten, muzika që unë e vetë dëgjoj, është muzikë e tillë, unë e kom bende që ngoj tën jetën, është ta që ju kthejna, sepse janë do këngë cilat mu rezonojnë shumë a thellë dhe s'kom qare pa i dëgju vazhdimsi. Heri i haraj, heri ju kthejna, apo gjithmonë ju kthejna. Edhe mund do dhe njëjta. Kështu që unë e munu me bo qasi lloj muzike, tash ajo kom arrit, ajo mbetet shihet, nuk di, unë kom e vazhdu me bo, ç'është që jam t'ja bo. Prej publikut gjithmonë je kon i vlerësuar për mënyrën se qysh ti e sheh edhe e ndjen muzikën. Edhe so herë është përmend emri edhe muzika e shpadedës, njerëzit kanë thonë është muzika pak ma e fellë. Edhe pse përmenda jo hite për 3 javë, sepse jemi tu jetu në epokën ku hitet janë vetëm 3 javë, edhe harrohet që ka ekzistuar ndonjëherë ajo këngë. E vërtet është, edhe në fakt tash ajo çat punë tash për krijuar inteligjencë artificiale, çto hitet e 3 javësh, tash kam i cheat out. Kështu që ta kthyrem, po është kjo, unë tash në këtë moment ku jam, të e pas parasysh që kjo është natyra e muzikës që ne kom jo mënu me bo, që merr pak më shumë kohë. Patjetër. Jam të e vrejt, jam të e nini satisfaksion shumë të madh tash mas gati 18 vjet jam bo që jam sken. Që alo po dëgjon këngë që i kom bune kur i kom pas 22-23 vjet. Para mendoj. Atë alo dëgjon, alo me knujnë kur shkoj në koncerte, bile që kam bën shumë përshtypje është i vrejt gjenerata të reja, cilët ndoshta ku me ditë kam pas 2-3 vjet kur ka dole këngë që e knujnë e dëgjojnë. Kjo mu m'jep satisfaksion shumë të madh edhe. Patjetër. Nuk di m'jep motiv thjesht me vazhdu çështu, që kom bërë deri tash. Mirë, duke u bazu në konceptin e koncertit që simbolikën e ka Sun, Moon and Stars, performancën në natyrë dhe suksesin që e ke pas 2 net në Tiranë. Po vjen me 14 qershor në Prishtinë, në një prej vendeve që të kisha mendu se koncepti yjet hëna dielli, ku i kish ku Prishtinë ma mirë se vendi, lokacioni që e ke gjetë edhe, nuk i kish ku. Natyra, e shehonën, e sheh Prishtinën e largët, edhe shpati, aty po na vjen me koncertin e tij. Çka mujnë me prit dëgjuesit edhe shikuesit tonë? Tregom, folna pak për konceptin, idenë. Do me thonë, ky koncert edhe krejt që kjo energji që jam të i bota, se unë e kom fillu me Tiranë, për vazhdoj me Prishtinë, edhe me Gjas, du me vazhdu edhe me qytetet tjera. Sa mirë, bravo. Sepse është një energji, unë e veproj shumë që shtu me energji, është një vale energjisë, edhe unë e po kam energji me i gra punve, se duhet punë me organizu këto. Në një farë mënyrë unë jam bo producent i këtyre koncerteve dhe jam të i organizu vetë, me edhe kam një ekip të vogël, po në Kosovë këto kryesisht vetë jam të i organizu. Edhe është shme thonë dëshira jame prej kur e kom lansu albumin, albumin Hajde Mballon, tetor të vitit kaluar, i cili është një live album. Edhe lezetja ati albumi është me u performu live. Gjithashtu është një zhanër i ri, një tingull i ri jemi që është shme thonë është paraqit me atë album, kom him zhanërin neo soul pak. E kena dhe një trumpetist, një mysafir trumpetist ndërkombëtar që është Reinald Collum që bashkohet me neve, është trumpetist Katalunas që jeton në Francë, por është i njohur ndërkombëtarisht. Edhe kemi bërë një album bashkë që menzi kom prit me bëu live. Dhe si o lansu albumi, kam qenë të e mbledh energjinë për me i bëu këto koncerte. Edhe të parin e kom bëu në Tiranë, cilën e kom bëu në bashkë organizim me VG Production dhe Top Channel, Top Media atje. 2 net të Akademia Arteve. Ka qenë sold out 2 net, është gjiru koncerti, është transmetu. Është edhe në YouTube nëse nuk ka bëj, po se i kom po disa sekuenca. Është edhe në YouTube, edhe tash është qaj material, me plus një 3-4 këngë tjera, i cili ka me lujt edhe në Prishtinë. Materialin, do më thonë atje, kemi pas një përvoj shumë të mirë, kemi pas një pritje shumë të ngratë prej publikut, o prit shumë mirë, kjo qasja e re, kjo tingull e ri, që në menzi po pres tash
me bot njëtën Prishtinë, me lujt para publikut qytetit tem, para njerëzve të mi. Kom pas qef shumë me bo këtë event dhe kom pas qef me bo diçka pak ma të veçantë. Se është sina verës, është koha mirë, edhe qysh tha dhe ti, edhe drejtori dhe ekipa edhe se kanë bërë një punë fantastike me kriju një hapësirë të bukur, po gjithashtu çka është edhe më e rëndësishme kanë instaluar aty venin një farë kulture, ku ka evente, po ndodhin gjithçka, po ndodh yoga, po ndodh boni. Çfarë thonë më shkon ditën yoga, mas jogës një DJ. Eksakt. Edhe unë thash sa pas ka pas nevojë Prishtina për një vend, po që është larg qytetit pak. Larg, nuk është larg, 10 minuta. Jo, është afër te Sofali, po tash është unë çka kam kuptu. Ata e kanë bërë një platformë edhe në hap, kush do të më organizu shumë lehtë mirësh vesh dhe gjen gjuhën e përbashkët me organizu. Edhe në vjetë e kom posh, atë livadhin për para ku po të më bëj koncertin, e kom thonë dritë rosmenjar, shtu kena me bëj diçka dhe e kom nisë më ushqy që të farë energjie. Shumë mirë. Edhe ma në fund, pi vjen momenti, po i vjen koha, kena me qitë skenën që aty jashtë në livadh. Eventi është si piknik, do më thonë në bari, njerëz të inkurajoj me marrë naj batanie, naj qepe, nëse dojmë me shtru diçka ose dhe mull në baris, po nomi, po ka me qenë event në natyrë, ku na kena me... eventi fillon në dyrt hapen ora 6 mas dite, ndërsa na fillojmë dikun ka ora 8, ose që aty 8:10, se po du me tajmirat taman, tu përëndu djeli, se djeli është aty për mas shije, tu përëndu djeli, manina me dal hana dhe me dal gjatë performancës. Gjatë performancës, njëjtën kohë e kemi edhe një Florian Çonga, i cili është një person që punon me drita, edhe me lasera i bën instalacione dritave shumë interesante, cilin e kam ftuar me bo pjesë dhe ka me pas një light show që ka me shoqëruar keqat për hapësirën jashtë. Tamam që lidhet edhe me tematikën. Po, jam mundu me bëni përvoj, mos më kon veç një koncert, po më kon një eksperiencë. Po, që kjo është edhe eksperiencë, ku njerëz vinë, është e dile, mundën marrë me familje, marrë pak ma herët, me pi diçka, me nejt, ma një anis muzika, anis koncerti, di qysh me rrjedh, krejt, ashtu mënyrë të letë. Edhe në fund, kur kryet koncerti, ka me vazhdu mrenda me jam session, ku janë krejt artistat që kanë lujt në skenë, po edhe artistat tjerë, shok tonë, skenës lokale, jazz skenës lokale, cilët kanë me qëndru dhe këna me imrena ka me koni jam session ku aty manena shkon ka improvizim. Më pëlqen more si ide u shkriva krejt, u shkriva, do më thonë, për pos që kena me dëgju performancën live, koncertin, light show, na njëjtën kohë mundemi me him renda dhe me u bo pjesë dhe një rrugtimi tjetër. Ku me gjetë biletat për koncert? Biletat janë që një mujve që në shqitje në platformën kokoli.com ose kokoli.al me ka 2 oja. Linku është në Instagramin tam, mundën me i njerës veç me kliku aty edhe me i ble biletat, por prej sot biletat janë shqitje edhe në pika fizike. Në Gjilan janë të Kafja Exonit, në Prizren janë të Destile, edhe në Prishtinë janë të edhe, ku njerës mundën me shku, me i ble biletat në pika fizike, edhe me dhoni e-mailin aty me dhonë donat, ma ne ju shkon bileta edhe në e-mail. Digitale. Tregom, e përmendi që je mundu me sjell një stil të ri, një neo soul i cili për një me ka marrë vëmendje shumë të madhe veç mas nga artistët e britanisë të madhe, po e shojmë edhe në Amerikë, po edhe në shumë vende ku njerëzit po e gërshetojnë këtë zhanër. Po, cila prej krejt këtyre këngëve, se na e kemi këto albumin live të cilën e ke performu, cila prej krejt këtyre këngëve është diçka që ty të prek ose është ma personale për ty? Ka njerë më duket kur ju bëj pyetje për këngë, është si me pyet një nën, cilin për fëmijëve don më shumë. Jo, është e vërtet, e bukur ai tipi albumi për mua, është mënyra që është kriju mas pari, është kriju, e kom ndru procesin e krijimit komplet. Domethënë jam mbledh me këta shokët e mi, me Nesimin, Artin, Patlindin edhe Jetonin, cilët janë bendi Maneo bashku Reynolds Collum, po na e kena bo albumin na mas pari këtu, edhe i kom ftu, to e pas parasysh që unë kom dasht me ime një zhanër, cilin e di që edhe Nesimi, edhe Jetoni, edhe Fatlindi kanë shumë, ju pëlqen shumë edhe kanë virtuozitet në atë zhanër, edhe mu më pëlqen shumë, kom vendos me i thirr prej momentit kur s'ka kur gjë heq, domethënë prej zeros, më thonë po du mi bo kongë, ama po du mi bo bashkë, s'po du unë me shkrujt kur gjë vetë, edhe kena bo qashtu kongë, dhe ka rezultu me një album i cili është si një farë udhëtimi, domethënë ka kongë që në ma gjalla, ka kongë që në shumë si ballat, ka të farë, ka kongë shumë groovy, janë 5 kongë, po si cila është ndryshe për njëna tjetrës. A prej këtyne mu, cila që them, duket ma, kështu është Konga Shpres. Shpres. Konga Shpres është e ka një farë
e ka një thellësi dhe ka një, për shkak se ajo për shembull Konga Shpresë ka filluar me një baseline të Fatlindit, çaj basi. Është Fatlindi më ka thonë kam çito shumë po m'pëlqen, po duam e dhon. Edhe çfarë më ka pëlqyer, se më ka dhënë shumë e pastër si melodi, që ka bëu Fatlindi. Mane edhe mu më ka shtime u thellu shumë brenda vetës kur e kom bëu tekstin dhe kur e kom bëu çat vit vokalit. Edhe që shtu jo më bo krejt kongë. Për shembull konga Hajde mballon ja nis me një grup që është i nesimit gruvi. Po, se cila kongë ja nis që shtu edhe marina bashkë, kana luajtur një far ping-pongi aty, derisa jon kompletu kongë. Domethënë ti ka gjasa me gjet inspirimin vetëm prej një instrumentalit të cilën ti e dëgjon? Normal. Ku e gjen kryesisht inspirimin? Ajo është inspirimi, domethënë ai inspirimin unë e gjej zakonisht në senet të përditshme, në observimet mia, në përvojat mia, tash edhe në moshën që jam, janë edhe observime, mu i me pas në observim lidhe me shoqërinë e diçka të tillë, po nina tash ma komod edhe me shujt tekste të tilla, po në këtë album thjesht shumë natyrshëm kanë rrjedh krejt senet, për shkak se zdi u boni fare energji edhe hinëm krejt çat fare tokë të energjisë. Edhe veç kanë rrjedh kong, ka kong që u bën në mënyrë shumë spontane, për shembull konga e parë që ka emrin I'm Gonna Miss My Flight. Është bo kur e kena pas taku Reynold Collum, kjo është para 2 vjetëve në nëntor gjatë jazz festivalit. Edhe metëm shumë vonë edhe ajo hupi fluturimin të nesër. Më edhe ta shoh të bajgor aty bëna një kong kur të sen. Edhe kena bësh atë kong. I'm Gonna Miss My Flight. Apo kupton, është kong, është krejt, nëse angon tekstin, është krejt për çato. Pas ta më jep vëmendje pak më të madhe që më këshir. Po du me ditë ti sot. Ku e gjen inspirimin? Si gjithë. Munona me gjetë një të vërtet, cilën jam të e një fellë mrena vetës edhe me thonë, po tash në qëtë fazën, sidomos në zhanrin neo soul, ku jam të hi, është një zhanër që është shumë i gjanë edhe fluid, edhe mund është në atë zhanër me bo edhe ballad, mund është me bo edhe kong ma të gjallë, mund është me bo edhe diçka që është shumë serioze në tekst, mund është me bo edhe hajgare me tekst, dhe me thonë është një zhanër i cili ka shumë jazz improvizim mrena, ka R&B, ka soul, ka hip-hop me dasht. Kështu që po më pëlqen shumë si platformë dhe si zhanër ku muj me zgjeru edhe me thonë drejtën halos pe di sakt qysh ka me ndodh, por gjithmonë e mundona me thonë diçka ose të vërtet ose diçka që më duket funny në këto tekste që tash në qëtë qasin e re. Nëse kishe mujt me një fjali, se fjallë po më duket shumë e vogël, shumë pak po t'jepi vëmendje, po me një fjali me përshkrujt, krejt projektin, krejt këtë IP-n të cilën e ke publiku. Qysh do t'eshte? Çka është për ty? O nuk e di, po di qysh me presion me përkufizu veç me një fjali gjithat bukuri që ka ndodh. Po për mu është një prej momenteve ma të bukurat krimtaris, të e pas parasysh që e kom bo bashk me njerëz tjerë. Me njerëz që ti... Ka pëlqyer shumë me shokët e mi, jena ule kena bo bashk, edhe po më pëlqen shumë që se cili prej tyne e ka një copë të shpirtit vetë në këtë projekt, jo vetë si instrumentist, po se cili ka edhe pjesë si në kompozim që ka dhonë, pjesë të aranjmanit, kanë qenë aty pejt zeros, edhe kjo na ka forcu lidhjen shumë a shumë, edhe lidhjen muzikale, po edhe lidhjen kështu si vllazën që jena si shok, e mu kjo po më jep mas shumë dignatësi që tash në qëtë pikë, sepse jam të e pa për para një periudhë ku ka mu mundu me riprodhu qëtë formull, me bo edhe një album tjetër, edhe me vazhdu me koncerte, edhe nuk e di, po e kam një farë motive dhe një farë energjie që nuk e kom pas të tillë, ma përpara, jam të hi me një super energji në qëtë vetë, kështu që ta këshyrim çka kam na pru. Kush po të inspiron prej artistëve ndërkombëtar, bendeve ndërkombëtare, vendore, çka tu dëgjush po aty për momentin për pas EP-s vet? E kom dëgjuar shumë Jordan Rakey, i cili është një neo soul artist, në thonë dhe producent dhe kantautor britanik, shumë interesant. Kom dëgju shumë Tiny Desk koncerte, unë dëgjoj shumë Tiny Desk koncerte, bile që kjo një... E të proj. Zhanri neo soul në Tiny Desk është shumë jenë që tash, po edhe Tiny Desk më ka inspiru pak me bo albumin live, se ne këna bo albumin që ashtu, me video, njëjtë si një Tiny Desk, është bendi, si ju bjen kongve që aty për që aty, s'ka intervenime në studio me përmirësu kur gjë, çka ka ndodhur që aty ka ndodhur. Kjo është e bukra. Edhe do më thonë që shto, dëgjoj të le farë muzike me thonë diri, po për i trive, to mesh, Jordan Rakey, për shkak se kom hi pak në qëtë farë soundi, ka interesu me ngu pak çka janë të bo, ma një normal, D'Angelo e kom ngu shumë këtë kohë, gjithashtu, ngoj gjithë. Edhe do artista që i kom që ngoj të një jetën që ju këthejnë erë maserem, kuptojnë, po tash po më ndodhë dhe
Spotify përshoj për shembull, përshoj Jordan Rakeo si dikon që po më intereson dhe pelo radion me vazhdu sa po të bjen kong çati zhonri që s'pedin kush janë. Që po kesh cana, sepse unë cana është për ndryshe pikërisht që të thotë, "Oh, çfarë konge zbulova." E unë e lëshoj që to, e them, "O zot, domethënë çush po ma lidh konga me konga, që kjo është edhe e bukura." E më ne vja bëj like, asoj na më ka bëni playlist me liked songs dhe ashtu po zbuloj fakt muzikë me të kallzu drejt. Artistat vendor, artistat shqiptar. Patjetër që kemi shumë talenta, kemi artistat të cilët gëzojnë talent madh, janë të përkushtuar edhe gjithçka tjetër. Por si një redaktore muzikës tuaj po besoj që më lejohet me thonë që lë shumë për të dëshiruar muzika e cila po dëgjohet nga gjeneratat e reja dhe cilës po jepet vëmendje në Kosovë. Unë menoj që janë dy sene këto. Me para është menoj që shumica e skenës komerciale tash janë pak të një presionin e inteligjencës artificiale ose kanë mi hi full all in me inteligjencë artificiale, sepse nëse i këshyr në shumica e kongve që janë kriju para inteligjencës artificiale, tingëllojnë që ashtu njëtë, domethënë kanë një efekt artificial edhe që ato që nuk janë bo me inteligjencë artificiale. Kështu që tash efekti inteligjencës artificiale ose në rastin më të mirë ka me shti me risbulu vetëm pak, edhe me u mundu me shfrytzu vëmendjen e madhe që e kanë prej publikut edhe me plasu material që është interesant, jo material generik, që kanë plasu deri tash, e nëse vendosin me bo material generik, ka mu bo kejt AI muzika. Që kjo është e para, fast food. E para, që është fast food është qeni ko, po tash të mu bo super fast, Speedy Gonzales food. Në më thonë që shtu për shokët zhvillim, në anën tjetër zhvillimi pozitiv që po më duket, është që shumë prej artistave një numër i respektueshëm kanë fillu me bo koncerte live, kanë fillu me bo tura, kanë fillu me adhon një respekt publikut vetë, sepse publikun dush me respektu me koncerte të mira, unë e kështu menoj. Nëse nuk të vjen publiku me të po asë një herë në një koncert, po të shenë non-stop veç në për klava, të knu për mi instrumental si karaoke, nuk funksionon. I kom pas 20 vjetë, në 19-20 vjetë, shtu diqka, edhe mboj ment, shoqet e mia mblidhen edhe ma bojnë, hajde shkojmë bashkë në koncerte Shpadeda. Do më thonë, moti jam të folë. Se tash njerëzit dëgjus mujnë me menu që unë e 20 vjetë, po jo. Dhe e mboj mend, je kon me gitare. I kena bo. Ti e kon me një gitare, dhe si gjithmonë qikat gjithë janë shkrimas, shpatit, bukuria, energjia, busqeshja, everything. Por, e mboj mend ti të kënu live, pas te e ka ndollë disa artistat të tjerë krejt me playback. As për moj mend kur o kon kja. Edhe une e moj mend që jena kon si cila për tavolinave, do më thonë, tu e shiju, tu valzu, edhe momenti që e ke kryte performancën kur ka vazhdu playback, do më thonë njerëzit vish nuk e kanë pas mo qatë energjie. Po normal, sepse është shkëmbim energjie, është një emocion. Muzika është një shkëmbim emocional, është një shqyrim emocional. Prandaj quhet katarsis. Se qatë kuptime ka. Sakt. Por unë për veti prej fillimit unë kom refuzu kur më kanë thirrë me knu playback. Se ka pas organizator tash ti me mundsunim performance live, si organizim, sidomos nëse transmetohet televizor, është lyp një angazhem më të madh nëse do me bo live. Kupton, duhet me pas një soundman, duhet me pas dikush i mikson, e krejt këto me radhë, ona teknike. Shumë ma thjesht për ata me tonë hajde del playback. Unë e kom refuzu performansa playback edhe prej televizioneve me hapësirë shumë që kishë qenë mirë për mu, po thjesht playback nuk e kom dasht kur, edhe nuk e kom praktiku kur. Unë e prej fillimit kom bo muzikë vesh live, që ato po më vjen mirë, që tash po e shoh që ka i live-i, edhe është bo, e kom një ndjenë që s'kam pas qare pa hin live, pak, sepse, tash... Dush me sjell diçka ndryshe, dush me dëshmu talentin, me respektu që është publikun. Për mu s'ka pas logjik heq, sepse në gjdo aspekt ja u qetë ma mirë me bo që si festivalet dhe turneja, edhe nëse ashten lopsin. Po, bravo. Ja u qetë ma mirë, kupton? Po më duket e kanë kuptu që të sena dhe tash në të hi. Dhe që edhe tash rinia jonë që cila mundet edhe më thunë Evropë, po dhe ka një Sanel festivale, ka festivale tjera ku shef bendet globale që i vinë live performojnë, kërkush s'pe performon me DJ, atër kanë edhe pika krasuse dhe normal që kriot një varë presioni dhe ti s'ki qare pa
s'pa evolu. Një prej befasive ka qenë performanca e Bebe Regjës në Sunny Hill Festival, ku une, pavarësisht që e ndjek e këtë zhanret e muzikës, e mbaj mend që kom qyro, okej, ka dalë me një band me performu, po kur nuk i kom jep shumë attention, vëmendje performancës saj. Vjen në Sunny Hill. 2 orë gjys performancë, duke vallëzu, spektakël, vallëzim, këndim, vokale fantastike dhe të thu, do më thonë, kjo është çka na dojna me pa prej artistave tanë. Normal. Kështu që këtë mundësi kena me pas të djelën. Kena me pas të dielën edhe është një diele po shpresojmë me diell, po më duket që ka me qenë me diell. S'ka qysh me kondrisha. Kështu që është një numër i mirë i biletave që tash më është shit. Ju bëj ftesë gjithëve me i marr biletat kush don me arë, se biletat janë të shku, është një limit që ja kena qit na. Aty është veni shumë i madh, nxen sot dush veta, po na kena vendosur një limit. Kur të mërrihet çaj limit kena me nal, sepse po dojna me ofru një përvojë të mirë për ata që vinë dhe mos më mundu më bo shumë. Mos më mundu me shit më shumë se sa që mujna me na gju. Aty në vend. Kështu që ngotoni merrni biletat se mundeni me met pa të sinqerisht kur nalesh edhe mendon, 14 qershori largohet publiku nga hapësira edhe në fund të performancës, eventit. Çka kishe dashur me marr me veten nga qajonat? Veç me marr me veten një ndjesi, një ndjenjë të mirë, diçka, një emocion, mos me shku indiferent të shtëpia. Çfarë kisha pasur? Nuk besoj që ke shkuti në këto performanca tua të fundit, tu e di që atë jep për publikon. Domethënë përvoja është ashtu, është vërtet gjithmonë ka pas pritje të mirë, po për mua çdo koncert i radhës është përgjegjësi e re, është sfidë vetë, manena, kështu që unë secilës nuk ju çosna me as me arrogancë, as me konfidencë shumë të lartë, por i çosna me një farë përgjegjësi edhe gjithmonë ndjeja të barën që dona me bëu më të mirën, që ata njerëz që kanë pagu bilet, më ardhmë me pa diçka që nuk është shumë e zakonshme. Shpadeda, mik i Radio Dukagjinit, faleminderit që ishe pjesë e Drive on This, e mbaj mend edhe koncertin e Radio Dukagjinit në OMC. Performanca jote fantastike, është një prej atyre kujtimeve që s'du me haru asnjëherë. T'uroj shumë sukses jo vetëm këtë të diel, por me çka do që ty të bën të lumtur e që te e bën publikun e lumtur nëpërmjet tingujve të bukur muzikor, energjisë, edhe që vazhdon me qëndru gjithmonë për tokë, me kam për tokë. Kështu që prifte mbara, shkëlqes si dielle. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë.